Pasim zot franoj lis dhe rok mirditës, Shqipria ka një tjetër arqipeshgov shqiptar. Ai është zotar Jan Dodaj, i emruar nga Papa Francescu si arqipeshgov metropolit Tiran-Durrës. Pas 5 vitesh drejtimit të arqipeshvis metropolitane të Tiran-Durrësit, zot George Frendo largohet nga kjo detyr pasi Selia Shenjt pranoj kërkesen e ti për të dalë në pension. Detyrën e re, Papa Francescu zgjolli t'ia besonte pikërisht i peshqvit ndihmës dhe prezantimin e tij e bëri nunci apostolik në Shqipëri, zot Luigi Bonaci, nga Katedralja Shëmpalit në Tiranë. La scelta di un vescovo. Ne besojmë që zgjidhja e peshqvit dhe duke qenë vepër e njerëzve, është realisht një dhuratë që vjen nga sipër. Pasi ati shet, shoshiti për një kohë për gjatë, shpalli i peshqvit ndihmës si arqipeshmit Tiran-Durrësit. Në mesazhin e tij të parë pas emërimit tim zotar Jan Dodaj falenderoi paraardhësin e tij Frendo për punën e bërë përgjatë këtyre viteve në kryekishës katolike dhe atin e shenjtë që i besoi këtë detyrë të rëndësishme. Veçanërisht një përshëndetje i drejtoj komunitetit musliman dhe atij bektashi sepse në harmoninë ndërfetare që karakterizon vendin tonë të jemi gjithmonë të angazhuar për ato vlera që na bashkojnë e që së bashku promovojmë. Tirana është një metropoli gjallë, plot gjallëri dhe sfida, të cilat kanë nevojë për përkushtimin e të gjithë aktorëve që e përbëjnë atë. Për këtë arsye, të gjithë jemi të nxitur në një lutje e kujtim të veçantë për autoritetet qeveritare, qendrore dhe vendore, sepse së bashku të jemi arsye shpresë për popullin tonë. Në një fjalim të mbushur me emocione para besimtarve, zot Frendo përshkoi të gjithë rrugtimin në Shqipëri, teksa njoftoi kthimin në vendlindje pak ditë pas inaugurimit të arqipeshëve të ri, ceremoni që do të mbahet në 22 janar 2022. Kisha katolike në Shqipëri ende është një kishë misionare. Emërimi në postin arqipeshëve të arkidiocezës Tiran-Durrës të zotar Jan Dodaj të përshëndeti presidenti Republikës Ilir Meta. E mirëprita me gëzim lajmin e emërimit nga Papa Francescu të zot Dodaj në detyrë të rëndësishme me urimin e përzemërt për punë të mbar, shpreh bindjen e plotë se zotar Jan Dodaj me dedikimin dhe shërbimin e njohur e të lërsuar ndaj besimtarve dhe popullit shqiptar do ta përmbush me sukses misionin e ngarkuar me detyrën e re. Kryeministri Edi Rama gjithashtu shkruan, Papa Francescu emëron një arqipeshgov shqiptar të lindur e rritur në Shqipëri në krye të arkidiocezës metropolitane Tiran-Durrës, urim Arjan Dodaj dhe zoti qoftë me ju në këtë mision kaqfisnik. Arjan Dodaj lindi në Laç të Kurbinit me 21 janar 1977, u shugrua me shtar me 11 maj 2003 nga Papa John Pali II në Bazilikën e Shën Pietrit.